Aksioni për konfiskimin e pallateve pa leje ka treguar edhe njëherë se Rama i godet dhe i vjel her pas here oligarkët, por i mbron nga krau tjetër. Dhe u njoftua nisja e një aksioni në vend i cili ka si qëllim konfiskimin e ndërtimeve pa leje. Dhe ajo që ka dalë në ballë të aksionit është zëvendës kryeministria Belinda Balluku, e cila ka nisur gjuetinë e pallateve. Sot Bela u shfaq në Fark ku njoftoi se kishte zbuluar një pallat 9 kate i gjithë pa leje. Në fakt ai pallat ka vite që ndërtohet dhe deri tani nuk i hyri gjëmb në këmb. Katet janë ngritur njëra pas tjetrës dhe policia e shtetit, policia bashkiake dhe IKMT nuk e kanë marrë mundimin të ndërhyjnë, ndërkohë nëse një qytetar i thjeshtë ngulte një dronë në oborrin e shtëpisë, arrestohet me ceremoni. Mirpo oligarkëve të pallateve, jo vetëm që nuk u hyn gjëmb në këmb, por u jepen edhe opsione zgjedhjeje. Bazuar në VKM-n e dal vetëm një ditë më parë, ka disa mundësi për këtë objekt. Mundësia e parë është që ky objekt, pasi të verifikohet nga inspektorët e IKMT-s, do shikohet edhe mundësia për prishjen. VKM i jep edhe disa mundësi të tjera. Në radhë të parë do t'i ofrojë mundësinë që të parablej këtë vepër me një çmim tregu, por ama të indeksuar. Parat, nëse investitori vendos ta parablej, do shkojnë në llogarinë e Bankës së Shqipërisë me destinacion shpronësimet. Në këtë rast shpronësimet që do të kemi në projektet e ndërtimit të UNAZ-s së madhe. Në variantin e dytë investitori do t'i ofrohet mundësia që ta dhurojë këtë objekt, duke dhuruar padyshim që do ta përdorin për banesa sociale, për të akomoduar banorë që preken nga projekti UNAZ-s së madhe. Në raste të tjera mund të përdoret për zyra. Në të dyja rastet padyshim që investitori që ka shkelur ligjin do të jetë i detyruar të paguajë gjob. Nëse zgjedh një nga këto dy veprime, do të ketë të drejtën e legalizimit të ndërtesës, që do të thotë nuk do të ndiqet penalisht. Tha ajo, kjo skem do të ndiqet me të gjitha rastet kur kemi ndërtime pa leje, pra ai që ka ngritur pallatin ose duhet ta blejë atë godin, ose duhet ta dhurojë dhe shpëton me një gjob. Ndërkohë këngëtari Bojken Lako u dënua me 3.6 vite burg sepse ndërroi 3 dritare në një magazin. Lako mori një magazin me qira dhe dritaret e saj ishin zonë me tulla. Ai ishte mbi tullat për të vënë dritare dhe u arrestuan në flagrancë nga policia. U procedua penalisht dhe u dënua me 3 vite i gjysmë më burg, por që gjykata i konvertoi në shërbim prove, por nuk do ndodh kështu me ndërtuesit e pallateve. Ata do kenë mundësi zgjedhjeje dhe do ja hedhin me një gjob. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.